Pak ditë më parë, Hollanda mirëpriti disa luan nga Shqipëria, pasi ishin keq trajtuar në një kopër zoologjik privat. Por, kjo dashamirësi për kafshët nuk është e njëjtë për shqiptarët. Mediat holandeze në përshkruajnë si njerëz të egër, luftnëzitës dhe baron të drogës. Dhe së fundmi, kanë kërkuar rikthimin e vizave. Në Holland jetojnë 2852 shqiptar, pra vetëm 0,001% e popullsisë prej më shumë se 17 milion banorësh. Vendimi për rikthimin e vizave është i pabazuar në statistika, por thjesht në perceptime të disa prej politikanëve holandezë. Dank u wel, voorzitter. Albanese criminelen opereren vanuit... Thirrjet e kësaj deputeteje të parlamentit holandez kanë shkaktuar jo pak trazira politike për Shqipërinë. 9 vite pas hyrjes në fuqi të liberalizimit të vizave, sot një prej vendeve anëtare të Unionit kërkon rikthimin e vizave për Shqipërinë. Top Story ka mbërritur në Holland, një prej vendeve më skeptike sa i përket integrimit të Shqipërisë në BE. Mes zhurmës dhe një debati pa argument, Parlamenti holandez vendosi në 16 prill të miratoj mocionin e një grupi deputetësh që kërkon rikthimin e vizave për Shqipërinë. Me anë të këtij mocioni, qeveria holandeze duhet i kërkojë Komisionit Evropian të zbatojë një procedurë që njihet si ndërprerje e emergjencës, e në këtë mënyrë të përjashtojë shqiptarët nga lëvizja pa viza drejt Hollandës. Protagonistja kryesore e këtij mocioni, Medeline von Turenburg, është deputete e Partisë Kristian-Demokrate të Hollandës, e cila argumentoi se krimi i organizuar shqiptar është kthyer në një problem serioos për vendin. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, sinds het moment dat ik om de debat heb gevraagd, november 2017, is de zorgwekkende berichtgeving over de Albanese bendes in Nederland alleen maar toegenomen. Er is zelfs een nieuwe term door ontstaan, namelijk de hoogbouwcriminaliteit. Albanese criminelen opereren vanuit hoogbouwappartementen in Rotterdam om zo niet op te vallen, niet te controleren door observatieteams. Doen zich voor als toeristen, maar blijven intussen voor onbepaalde tijd. En als ik dan moet lezen dat een Rotterdamse rechercheur zelden zo'n gewelddadige groepering heeft gezien als de Albanese georganiseerde misdaad, dan lopen mij de rillingen over de rug. En hier is dus een serieus probleem. Sinds de afschaffing van de visumplicht in 2010 is de georganiseerde Albanese criminaliteit heel groot en heel gevaarlijk geworden in West-Europa. Er is namelijk een noodremprocedure voorhanden. Het opschorten van de afschaffing van de visumplicht, de noodremprocedure, kan wanneer de afschaffing van die visumplicht heeft geleid tot plotselinge ongewenste effecten. Iets een negatief effect heeft, is het de georganiseerde misdaad door de Albanese. Dat mogen we toch. Deputetja në fjalë ka kërkuar që prej nëntorit të vitit 2017 zhvillimin e këtij debati në parlamentin holandez dhe vazhdimisht është prononcuar në mediat e vendit mbi problemet që shkaktojnë shqiptarët në Holland. De burgemeester van Moerdijk heeft hierover aan de bel getrokken. E ndërsa von Turenburg refuzoi të përgjigjet interesit të Top Story, jashtë godinës së dhomës së përfaqësuesve të parlamentit, bashkautori i këtij mocioni, konservatori i Jeroen van Wijngaarden, kërkon që shqiptarët të marrin një mesazh të fortë. My motivation to co-author this motion is that we wanted to give a very strong warning to Albania. Please be careful, because the visa-free travel is not something that has been granted to you unconditionally. It has been given to you temporarily and with strong conditions and criteria attached to it. Wijngaarden është deputeti i Partisë Popullore për Liri dhe Demokraci e kryeministrit holandez Mark Rutte, që bashkë me 8 parti të tjera, 2 prej të cilave, pjesë gjithashtu e koalicionit qeverisës, mbështetën mocionin për rikthimin e vizave për shqiptarët. It's a real problem because the Albanian gangs are extremely successful in importing drugs, large quantities from South America through the port of Rotterdam, and
are building an international network of drug trafficking. Por, kërkesa për të mos I lejuar shqiptarët të hyjnë lirshëm në Hollandë ka mbi 3 vite që diskutohet për shkak të 2 problemeve kryesore që shqetësojnë autoritetet holandeze. Së pari, grupet e krimit të organizuar shqiptar dhe e dyta, numri I lartë I atyre që kapen në Rotterdam ndërsa përpiqen të shkojnë drejt Anglisë. Top Story udhëtoi pikërisht në qytetin më të madh port në jug të Hollandës, aty ku një parti lokale pretendon se ishte e para që propozoi rivendosjen e vizave për shqiptarët. My party, Leefbouw Rotterdam, has been asking 3 years ago for a visa requirement for Albanians. Yes, because we can check the people, we can control the people. We know which people from Albania come, and we know when they leave the country. There's more control. Michel Van Eck është antar I Këshillit Bashkiak dhe përfaqëson Leefbouw Rotterdam, një parti tashmë jashtë parlamentit. Dikur, kjo parti përkiste një koalicion I ultranacionalist ekstremit të djathtë me politikë të qartë kundër emigrantëve. Në fakt, mbështetja për partitë populiste kundër emigracionit është rritur ndjeshëm vitet e fundit në Hollandë, dhe kjo u bë qartë me fitoren e Forumit për Demokraci në zgjedhjet e marsit të këtij viti për Senatin, dhomën e lartë të parlamentit holandez. Vandaag is de eerste grote veldslag gewonnen. Lideri pompoz I kësaj partie, Thierry Baudet, kundërshton euron, kërkon marrëdhënie më të mira me Rusinë dhe ka kërkuar që Holanda të braktisë BE-n. Holanda ka një traditë liderësh populist që prej Pim Fortuyn, ish lideri I ekstremit të djathtë që u vra në vitin 2002. Ishte pikërisht ai që krijoi Leefbouw Netherlands, partinë mëm të Leefbouw Rotterdam, politikani së cilës nuk e mohon as pak se nuk duan që Shqipëria të bëhet pjesë e BE-s. Albanians have problems with drugs, with cocaine, with money laundering, and there are problems with the asylum center. People from Albania, it's safe in Albania, there is no war. There are a lot of problems with people from Albania. There are a lot of problems in Albania, in the country. So we don't want at this moment that Albania is in the EU. Por, ndërkohë në qytetin e Rotterdamit, situata është tërësisht ndryshe nga panorama që të shfaqin këta deputet ekstremist. Shumë pak njerëz I njohin shqiptarët, të cilët përbëjnë më pak se 0.001% të popullsisë prej afro 17 milion banor të Hollandës, ku gati 20% janë me origjinë jo holandeze. Edhe më pak, janë ata që njohin namin e keq të grupeve kriminale shqiptare, apo të atyre që njihen si emigrantë që tentojnë të kalojnë në mënyrë të jashtëligjshme me anije drejt Anglisë. I don't know anything about the Albanians in our country. Anything bad? No? I don't know anything about Albanians that live here in the Netherlands, or I've never heard any bad or good news in the media. And I've met some Albanians while traveling in Greece. I have never heard bad news about Albanians in the Netherlands. There are not so many. So I wouldn't know what the problem is. I don't think it's a good idea to single out countries. It has to be a really big group before I would support it. And like I say, I have never heard of Albanian criminals, so I am guessing the group is small. Oh, I didn't hear anything bad about Albanians. Yes, I know people from Albania. It's good people from Shkodra, Tehran, from capital. Yeah, it's good people. Yeah, I am from Switzerland in France. I know too many people from Albania in Switzerland, in Austria. Yeah, there's not problem with people from Albania. It's good people. Por, duket se ajo që ka rritur edhe më shumë imazhi negativ të shqiptarëve është edhe media holandeze. Në 16 prill, pikërisht në ditën e votimit në parlamentin holandez të mocionit për rivendosjen e vizave, një nga gazetat më të mëdha në vend, NRC, publikoi një artikull të gjatë të titulluar "Shqiptarët e padukshëm ngjiten në tregtinë e kokainës", sipas të cilit shqiptarët
kanë ngritur një perandori droge në Holland. Kriminalët shqiptar përbëjnë një prej grupeve më të rëndësishëm të drogës në Holland, citoi në artikull prokurori publik në Amsterdam, Otto van der Boyle. Top Story kontaktoi me prokurorinë e Amsterdamit, e cila refuzoi të komentojë. Në artikullin e NRC, thuhet se shqiptarët krahasohen me mafian italiane, ndërsa përshkruen si njerëz të ashpër dhe nxitës lufte. Shqipëria ka një shkallë të lartë vrasjesh sipas standardeve europiane, ndërsa përdorimi i dhunës është rritur historikisht dhe është i vështirë të zhduket, thuhet në shkrim. Artikulli, përveç notave kritikuese dhe diskriminuese ndaj shqiptarëve, nuk kishte asnjë fakt, asnjë provë dhe asnjë statistik. The bad thing what happened on Tuesday morning, so exactly the day when the vote would take place, in the main Dutch newspaper, they came again with an extremely negative article about Albania. It was an interview with a prosecutor in Amsterdam who talked, according to me, total nonsense. But they made an insert themselves talking how bad Albanians are, which was really extremely bad, I must say. They say that in some school book of 1905 it said that Albanians were very violent mountain people. Albania was number 1 in domestic violence, which is also not true. Then they claimed they had the highest amount of murders, also not true. A whole list of not things which were not true. Ish ambasadori i OSBE-s në Tiranë, Robert Bosch, ishte nga ata holandez që u çudit me miratimin e mocionit për rikthimin e vizave. Bosch ishte përpjekur që të binte disa prej partive në dhomën e ulët të parlamentit që ta kundërshtonin, pasi sipas tij bazohet në fakte të rëndësishme të gabuara. Për të, artikulli i publikuar në NRC ndikoi jashtëzakonisht shumë në propagandën anti-shqiptare, siç kanë bërë edhe disa gazeta të tjera në vend. Of course, if you're then a normal parliamentarian in Netherlands, then of course you get afraid. They trust more this paper because they don't want to be seen as weak against criminality. So that's why these people who are more or less convinced not to vote for it, voted for it anyway, again, because of that. But other newspapers, also especially right-wing newspaper Telegraaf, has been making a whole propaganda against Albanians already since a long time. Sipas artikullit të gazetës holandeze NRC, shqiptarët menaxhojnë linjat e drogës nga Amerika e Jugut drejt Hollandës dhe Belgjikës. Ata shesin kokainë që vjen përmes portit të Rotterdamit dhe në Antwerp për të transportuar më pas në Amsterdam, që konsiderohet qendra e shpërndarjes së drogës sipas autoriteteve. Pikërisht, në këtë qytet, në redaksinë e Het Parool, gazetës gati 80 vjeçare që në shqip përkthehet motoja apo fjalë kalimi. Paul Vikt na tregon artikujt e tij të mëparshëm mbi grupet kriminale shqiptare që veprojnë në Holland. Vikt, gazetari kronikës, prej më shumë se 20 vitesh, mendon se shqiptarët, të cilët prej disa vitesh kanë qenë aktiv në sektorin e prostitucionit, tashmë kanë rritur ndikimin e tyre në trafikun e kokainës, por, kurse nuk mund të konsiderohen si grupi më i madh në këtë drejtim. The idea was the Albanians were not so big, but they're growing in Amsterdam. That's the risk. And so we have much of the cocaine trafficking is in hands of Dutch groups from Moroccan origin, with grandfathers from Morocco. They have the biggest role now, and they cause the biggest problems because of assassinations. They are shooting each other, and here in Amsterdam, the guys kill each other. The idea is that the Albanians see it as a chance because the other groups are in high attention of the police because of these assassinations. And the Albanians are very famous in the criminal world because of their pure high quality cocaine they traffic in. I think they're one of the bigger factors, but they're not really leading because other parties are leading the cocaine trafficking from South and Middle America. Pavarësisht se mocioni u votua vetëm një muaj më parë dhe gjatë këtij viti, ka patur mjaft diskutime mbi rrezikun që vjen nga grupet kriminale shqiptare. E vërteta, qëndron ndryshe. Vetë gazetari holandez pranon se gjatë 2019-s nuk ka sasi të mëdha droge të kapura në Holland dhe hetimet më të mëdha për të cilat ai vetë ka shkruar i përkasin 2 viteve më parë.
Sipas Paul Vict, edhe vetë autoritetet holandeze nuk kanë një statistikë të qartë se sa përqind e krimit të organizuar e përbëjnë shqiptarët. This year, so far, there was not really a big case, but there's a lot of discussion about the Albanians. And our Minister Vert Grapperhaus went to Albania as well to talk with the Albanian government. The bigger investigations I've been writing about are 2017, 2018. Still some court cases are going on. The Dutch government has a big problem because they don't know how many Albanians live in Holland and Amsterdam and how many of them are involved in crime. And one of the extra problems is that Albanians are even legally can change identities. That's not possible in Holland. An extra thing is that the identity paperwork, identity cards are easily falsified. Sipas statistikave zyrtare holandeze, rreth 2852 shqiptar jetojnë në mënyrë të lishme në këtë vend, por besohet se numri i tyre është më i lartë. 2 vite më parë, policia dhe prokuroria holandeze, në mënyrë të çuditshme, tentoi të përllogariste numrin e shqiptarëve që jetojnë në Holland, duke vëzhguar klikimet nga Holanda të 50 websajteve më të vizituara shqiptare. Turned out that 35,000 Albanian people in 1 month were looking at the websites, and in Amsterdam it was 7,500 people. It was just one of the ways to find out how many Albanians we have here. Por, kjo shifër prej 35.000 nuk tregon kurrësi as numrin e përafërt e jo më real të shqiptarëve që jetojnë në Holland. Kjo pasi në faqet më të klikuara shqiptare nuk i vizitojnë vetëm shqiptarët e Shqipërisë, por dhe ata të Kosovës, Maqedonisë, Malit të Zi apo edhe trevave të tjera shqipfolse që jetojnë në Holland. Nevenka Tromp, studiuese dhe profesoreshe marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Amsterdamit, mendon se tuajt, kryesisht emigrantët, janë thuajse gjithmonë në qendër të lajmeve negative në Holland. If you stereotype the whole Albania as former communist, authoritarian, like Homo Sovieticus state of mind, you add to this they're actually overwhelmingly Islamic, so you have double up why they are so different and alien to Europe. Përgjatë 3 viteve të fundit, partitë e krahut të djathtë që kundërshtojnë emigracionin kanë fituar gjithnjë më shumë mbështetje, jo vetëm në Holland, por edhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian. Tonet populiste janë rritur veçanërisht kohët e fundit me afrimin e zgjedhjeve brenda Parlamentit Evropian që mbahen nga datat 23 deri në 26 maj. Crimes and criminality have no nations. Secondly, why is Albania suddenly on the radar of Dutch politics? You know, traditionally you do not have too much interest for this part of Europe in Dutch politics. So suddenly Albania becomes important. It's almost like any argument or anything that comes our way against membership and of Albania and other countries, it will be used. But it was not used to combat successfully organized crime for Albania. It was used now in this whole political narrative, Albania is not ready. We should close the borders because they are damaging us. And it's not supported by facts. Holanda, veçanërisht kryeqyteti i saj Amsterdami, konsiderohet si vend i shturjes, për sa i përket konsumimit të drogës, prostitucionit dhe jetës së shfrenuar të natës. Në fakt, është shumë interesant imazhi që ka krijuar ky qytet në mbar globin, pasi kanabisi nuk është i lishëm në Holland. Sipas ligjeve holandeze, kanabisi konsiderohet lëndë narkotike ilegale, megjithse konsumimi i kësaj droge dhe tregtimi i saj tolerohet dhe kontrollohet nga policia. Njerëzit mund të blejnë marijuanë për dyqanet apo lokalet e licencuara, por rritja e kanabisit, si dhe importi i tij, mbetet i jashtëligjshëm. Gjithsesi, 1.3 deri në 1.5 milion turistë nga e gjithë bota zbresin në këtë qytet çdo muaj dhe një pjesë e mirë e tyre për të shijuar drograt, veçanërisht marijuanën.
të cilat janë thuajse kudo në jetën holandeze të natës. Ndërkohë, emigrantë të tjerë përdorin kanabisin për të bërë biznes të palishëm. Trendi më i fundit është ajo e shtëpive të marra me qira për kultivimin e hashashit me ndriçim artificial. Top Story arriti të futet në një laborator të kultivimit të marijuanës që menaxhohet nga shtetas holandez me origjinë marokene dhe kanë të punësuar edhe shqiptar. Në këtë shtëpi që shihni, janë kryer rreth 40.000 euro investim fillestar për kultivimin, rritjen dhe më pas korrjen e kanabisit. Janë 2 dhoma, brenda një shtëpie private 2 katëshe në afërsi të Rotterdamit dhe drejtohej nga një maroken që jetonte prej vitesh në Hollandë. Sipas pamjeve ekskluzive, në këto 2 dhoma është një investim i mirë menduar deri në detaje. Fillimisht, ishte izoluar me alumin për të ruajtur ngrohtësinë nga ndriçimi artificial. Llambat së bashku me freskuesit bënin që rrënjët e hashashit të ishin gati për 3 muaj. Më pas, nis korrja dhe tregtimi në Hollandë dhe Europë. Shtëpi të tilla ka me shumicë në qytetin e argëtimit, por, siç ju treguam, nuk janë vetëm shqiptarët zotërues të saj. In the big cities like Amsterdam, we have a lot of problems with Bulgarians and Romanians as well. But the Romanians are in the European Union. A big part of our underworld in Amsterdam is around guys from Moroccan origin. But they were born in Amsterdam. Their parents were born in Amsterdam. Their grandparents or older came here from Morocco. So they are Dutch. So you can't tell them to have a visa. Por, ajo që përbën më shumë problem për autoritetet holandeze janë sasitë e mëdha të lëndëve narkotike, veçanërisht drograve të forta si kokaina. 10 ton kokainë kapen çdo vit në 2 portet kryesore të vendit, Rotterdam dhe Antwerp, ku fluksi mallrave që hyjnë e dalin është marramendës. Vetëm në portin e Rotterdamit kontrollohen 35.000 mjete lundruese në vit, 500 kontenier në orë, 12 ton ngarkesë për sekond. Sasia më e madhe e drogës vjen nga Amerika e Jugut, kryesisht Kolumbia. Grupet e trafikut të drogës preferojnë kryesisht ngarkesat me banane, që është edhe produkti kryesor i eksportit për Kolumbinë. Bashkë me bananen, importojnë nga Kolumbia edhe 10 ton kokainë. Deri në vitin 2015, shumë pak flitej në mediat holandeze për shqiptarët, sa i përket trafikut të drogës. Përveç holandezve, referuar statistikave zyrtare të Byros Qendrore të Statistikave në Hollandë, grupet etnike më së shumti të përfshirë në krime ishin surinamezët, turqit, marokenët dhe ata me origjinë nga Antilet, koloni holandeze. Madje, është interesante se si gazeta NRC, e njëjta që publikoi artikullin mbi shqiptarët në krye të trafikut të kokainës, pikërisht ditën kur u votua mocioni për heqjen e vizave, vetëm pak muaj më parë, raportonte një tjetër pasqyrë. Artikulli titulluar Baronët e rinj të kokainës në Hollandë është publikuar nga NRC në 22 shkurt të këtij viti dhe ka në qendër marokenët. Këta të fundit përshkruhen si kriminalet e rinj që fitojnë 10 milion euro përmes tregtisë së kokainës, ndërsa janë përfshirë në një konflikt të përgjakshëm që shpesh shkakton edhe viktima të pafajshme. Mediat holandeze prej 3 vitesh i kanë cilësuar shqiptarët si lojtarët e rinj në tregun e drogës, referuar burimeve të policisë. Për kartelet e drogës, marokenët po bëhen gjithnjë më të paqëndrueshëm, edhe për shkak të karakterit të tyre gjaknxet, ndërsa shqiptarët përshkruhen si mjaft të aftë për të mos rënë në sy dhe mbi të gjitha evitojnë sherrret me armë zjarri. In Amsterdam, since 2016, the police saw Albanians popping up. Most Albanians stay off the radar. Police in Amsterdam finds Albanian criminals often in the very luxurious places with indoor parking lots and so on. They always tell the same story. They always say that just for a holiday, just for a few days in Holland, and they have a lot of money with them to buy cars. In the United Kingdom, the government was pressing them down. So the idea is we're looking for a new place, a new hub, and chose for Amsterdam. That's the idea.
E me gjithë etiketimet në media, kur shes statistikat zyrtare të Byros Qendrore të Statistikave në Hollandë, numri shqiptarëve të ndaluar nga policia është shumë i ulët në krahasim me kombësitë e tjera. Madje, shqiptarët nuk hyn as në dhjetëshën e kombësive me numrin më të lartë të arrestimeve. Tabela e mësipërme tregon pikërisht të ndaluarit nga policia holandeze përgjatë 5 viteve të fundit, sipas kombësive që u përkasin. Siç mund të shihet, pas vetë holandezëve, polakët, marokenët dhe rumunët kanë gjithnjë numrin më të lartë të personave të dyshuar, me shifra që arrin deri në 10.000. Grupi 4 janë turqit, ndërsa është interesante që në 500 e parë janë edhe gjermanët, ndërsa shqiptarët janë poshtë dhjetëshes me shifra që variojnë nga 200 deri në 500. I vetmi vit që ka bërë përjashtim është 2016 me 720 të arrestuar. The official figures of the Dutch is that crime in Netherlands, involvement of Albanians is only 0.2%. It's nothing, it's even less than 0.2%. So it's really nothing involvement. And then it's not heavy crimes, but it's all kind of crimes, even small crimes. So of this 0.2%, heavy crimes must even be less. So we talk about, of course, a problem, but a very small problem. If you look at the nationalities of crimes, then in the first 10 nationalities, Albanians do not even figure. So how can you even say they are destabilizing the country based on really nothing? Por, për ata që propozuan mocionin për heqjen e vizave në parlament, numri i shqiptarëve të ndaluar nuk është aq i rëndësishëm. Madje, gjatë debatit, deputetja von Turenburg e tha hapur se nuk I beson shifrat zyrtare. It's very important to not just look at the quantity of the numbers, but also look at the quality behind the numbers. And if you speak to the people who enforce the law here, what we hear is that it's the Albanian organized crime that is posing a large threat now to the safety in our country, and that is involved heavily in drug trafficking throughout Europe. So this is something we are very worried about, and this is also why we have raised an alarm, if you want, within European Union to put on the table the reintroduction of visa obligations for travel from Albania. Gjatë debatit në parlamentin holandez, që I parapriu votimit të mocionit, ministri Grapperhaus theksoi se shifrat tregojnë për një numër të ulët shqiptarësh që kryejnë shkeljet e ligjit. Het betreffende rapport geeft aan dat wat het aantal bij de politie geregistreerde incidenten met personen met de Albanese nationaliteit is. En geeft ook aan dat het in relatieve zin, maar ook in absolute zin om lage aantallen gaat. Maar wat wel te zien is dat het aandeel zware delicten met een georganiseerd karakter binnen die lage aantallen relatief hoog is. Wat mij betreft moet er werk gemaakt worden, en er wordt ook werk gemaakt van de aanpak van committeren. Onze politie, justitiële autoriteiten en immigratiediensten zich samen met dezelfde diensten vanuit Albanië aan een geïntensiveerde samenwerking. En we zijn inmiddels ook uitgebreid bezig met het uitwisselen van informatie. Kjo tabel, referuar gjithnjë shifrave zyrtare të Byros Qendrore të Statistikave në Hollandë, tregon numrin e shqiptarëve të ndaluar përgjatë 5 viteve, duke I klasifikuar sipas kategorive të krimit. Viti 2016 ka shënuar dhe numrin më të lartë të ndaluarve, me 720 të tillë. Vjetre se polakët dhe rumunët, ashtu si dhe marokenët, rënditen në krye të listës me numrin më të madh të ndaluarve nga policia. Bëhet fjalë për 2 kombësi që I përkasin shteteve anëtare të BE-s tashmë prej 12 vjetësh. Jan Marinus Wiersma është politikan holandez, ish antar I Parlamentit Evropian dhe Komisionit për Marrëdhëniet me Jashtë. Ai është antar I Partisë së Punës, e cila vendosi të mos mbështesë mocionin e miratuar në parlament për I vendosjen e vizave shtetasve shqiptar. Ai është njohës I mirë I rajonit të Ballkanit Perëndimor dhe mendon se problemet e krimit në Hollandë nuk kanë lidhje thjesht me Shqipërinë. The issue of crime and drugs and violence in criminal circles, there are a lot of liquidations in the Netherlands. This is more of a concern.
But I wouldn't say that this is only relates to Albania. There are problems also, like you said, with other crime groups. But there's this old problem of which we already have with your region since actually the sanction regime on Serbia in the 90s. That was the time when crime groups and criminal gangs were formed all over the region, and they still exist. This is one of the problems of your region. It not only relates to Albania, there are links to the mafia in Italy, I think. There are links to crime groups in Serbia and Kosovo. Në vitet 90, lajmet më të mëdha në mediat holandeze fokusoheshin tek grupet e fuqishme kriminale nga shtetet e Jugosllavisë, të cilat konsideroheshin si më mizoret. If you need a hitman to hire, it will be a Yugo, as they call it. So one of the similarities that I see between opening of the borders of Albania quite recently is obviously that many people would go and leave the country. And among these people will be a certain number of professional criminals. But once you open the borders, you obviously cannot control who is coming in and out of these countries. There is always this political undertone in the sense that because we open the borders with Albania, all these criminals are coming to our country and making our society unsafe. I do not think it's a serious argument. I do think it's used for political purposes, for these parties who actually do not want accession of new members in the European Union. Studiueses Nevenka Tromp ju kërkua nga autoritetet holandeze që të shkruante një libër për Akademinë e Policisë, që do të ndihmonte për të menaxhuar situatën e krijuar në atë kohë. Por, në rastin e shqiptarëve, ajo mendon se deputetët nuk kanë fakte konkrete që bazohen në studime serioze mbi mënyrën se si funksionojnë dhe sa të shtrira janë grupet kriminale shqiptare. If the debate in the parliament and in the government would concentrate about Albanian criminality, what we really need to know, how does it compare with the other criminal groups? So far as I know, there are no serious attempts by Dutch government to do something like that when it concerns Albania. Pas refuzimeve masive në vende të tjera të Bashkimit Evropian, në vitet 2015-2016, qindra shqiptar nisën një tjetër rrugëtim për të larguar nga Shqipëria. Ata përdornin kryesisht rrugën detare mes Hollandës dhe Britanisë së Madhe. Sipas shifrave zyrtare të tyre, 2700 shqiptar kërkuan azile në këto 2 vite në Hollandë. Pikërisht, në 2016 u shënua dhe numri më i lartë i shqiptarëve të ndaluar nga policia holandeze me 720 të tillë. Në tentativën për të kaluar përmes detit drejt Britanisë së Madhe, mijëra shqiptar, ashtu si dhe mijëra emigrant nga vende të tjera të botës, fshiheshin nëpër kontenierët e mallrave të tragjeteve që lundrojnë nga Rotterdami drejt Anglisë. The last 3 years we have more problems with people from Albania. We have very big troubles in Hoek van Holland for the people from Albania who want to travel by ferry to England. The people from Albania do not come for the beach. They come for traveling to England, to UK. 80% of the people who picked up are people from Albania. Top Story udhëtoi në Hoek van Holland, qytetin e vogël bregdetare, rreth 25 kilometra në perëndim të Rotterdamit. Pikërisht, aty ku autoritetet holandeze deklarojnë edhe numrin më të lartë të shqiptarëve që kapen, ndërsa tentojnë të shkojnë drejt Anglisë. Porti është nën kontrollin e Royal Marshals, një prej 4 shërbimeve të forcave të armatosura të Hollandës. Bëhet fjalë për një forcë gjandarmerie që përfshin forcë policore, ushtarake dhe civile. Kapiteni Arjan Batelan, komandant brigade në Hoek van Holland, shpjegon në detaje mënyrën dhe mjetet me të cilat kontrollojnë ngarkesat në kamionet që hyjnë në këtë port, ku përfshihet edhe një qen i trajnuar për të nuhatur erën e qenieve njerëzore. Inside the lorry is normal. There's cargo inside.
But there's also a possibility that there is illegal migration. They also try to hang under the lorries on the axles, but yeah, that's also easy for us to detect because we have special camera systems who can look under the truck. The chance to reach the other side, so the UK, is almost zero. They don't have a chance because of the intensive measures we have taken here. But there's also a second check in the United Kingdom. So when we miss something, they check again in the United Kingdom. Yeah, and then they will detect over there. So it's impossible to cross over. Ajo që shqetëson më tepër autoritetet holandeze është rreziku tepër I lartë që ndërmarrin shqiptarët për të kapërcyer në Angli. Një pjesë e tyre shihen brenda kontenierëve frigoriferik, që në rastin më të keq mund të përfundojnë të ngrirë. They like to go to the United Kingdom, yeah, in order to have a better life over there, a better economical position. It's very dangerous because people who are inside the containers of the lorries, they have the risk to freeze inside because it's very cold. And there's also a possibility that they cannot breathe well because there's not enough oxygen inside to breathe. Also on board of the ship, when there's a fire on board, it's impossible to get out of the container. So it's not worth it because the chance is almost 100% that we detect them over here. Megjithatë, fluksi shqiptarëve në Holland nuk përkthehet në rritje të kriminalitetit për këtë vend. Madje, ndryshe nga sa raportohet në media, shqiptarët nuk përbëjnë numrin më të madh të azilkërkuesve. Nëse I referohemi një raporti të Eurostat të vitit 2018, numri I azilkërkuesve në Europë në total ka rënë me 40% dhe shqiptarët rënditen të parafundit duke lënë pas Sirinë, Eritren, Turqinë, Rusinë, Ukrainën, Sudanin, Irakun dhe shumë shtete të tjera. Por, politikanët lokal të Rotterdamit nuk I referohen shifrave zyrtare për të nxjerrë një konkluzion. Ata shprehin më tepër opinione, deri diku mendime paragjykuese për shqiptarët. In and around the asylum center, there are much troubles with people from Albania who fight, who treat people, who make problems in public transport. The citizens in Rotterdam want people from Albania in and around the asylum center that they go back to Albania immediately. Situata në Hoek van Holland nuk duket jetë ajo e 2-3 viteve më parë, apo siç e përshkruan politikani I partisë Live Bar Rotterdam. Në qytetin e vogël dhe të qetë, banorët kryesisht kanë dëgjuar për shqiptarët që kapen në port, ndërsa tentojnë të shkojnë drejt Anglisë. Vetëm kaq. Nuk kanë dëgjuar për dhunë, vjedhje apo krime të tjera të shqiptarëve. I know the capital, Tirana. That's all I know. I read that it's getting more popular now for tourists. That many Albanians try to cross North Sea to go to England. Well, the only thing we've heard is that they want to go to England. That's what they say, yeah. Well, I couldn't tell if they live here. Probably I've seen them, but I wouldn't recognize them. I haven't had any trouble with any of them, so I haven't got any bad experiences, so for me, yeah. So they're just looking for freedom, and yeah, what would you do? What would I do? I think exactly the same. They search for a better future. But there are people from Eastern Europe here, Polish people. They are working in the greenhouses, and I think also maybe some Bulgarian people. But I don't know of any Albanians. E megjithatë, për deputeten von Turenburg, e cila që prej 2017-s kërkon me insistim rivendosjen e vizave për shqiptarët, ka një lidhje të qartë mes grupeve kriminale shqiptare dhe atyre që tentojnë të kalojnë ilegalisht drejt Anglisë. Pikërisht, këtë gjë, ajo e përsëriti disa herë në debatin e 11 prillit në dhomën e ulët të parlamentit holandez, ku edhe deputetët që e mbështeten mocionin kërkojnë t'i jepet fund këtij fenomeni. We don't want to be a springboard for the UK either. The whole idea of people coming from Albania seeking asylum is nonsense.
If you're from Albania, the chances are close to zero that you will get asylum in the Netherlands. It's considered a safe country, so you will not get asylum. There's no point in coming here. What we will do is, if people do not have the right criteria, we will arrest you and take you back to Albania. And I have to say, the cooperation with the Albanian government is excellent. I have no concern whatsoever that Albania refuses to take back its own people, because like I just said, Albania is not such a bad country. Në janar të 2016-s, autoritetet holandeze dhe ato shqiptare arritën një marrëveshje për të kthyer sa më shpejt azil kërkuesit e refuzuar. Që pas kësaj marrëveshje, 10 shqiptar janë kthyer nga Holanda, por fenomeni i emigracionit të jashtëligjshëm vjen të jetë problem për autoritetet holandeze. Kjo u pohua edhe nga sekretari i shtetit për drejtësinë dhe sigurinë, Mark Harbers, në vizitën e tij në Tiranë në prill të këtij viti, vetëm 2 ditë përpara debatit mbi rivendosjen e vizave. We must work together to protect Albanian citizens from making choices that often lead to this kind of inhumane circumstances. Either clinging to the axle of a truck for miles on end, or tucked away in a narrow, airtight space in the back of a truck. Poor choices that are irreversible at worst. I think this must be stopped, and therefore my message to Albanian citizens who plan to come to the Netherlands is twofold and crystal clear. First, there's absolutely no chance of getting asylum. And second, any attempt to illegally cross the channel leads to a one-way ticket to Albania and a 2-year entry ban for the Schengen zone. Pikërisht, numri i lartë i shqiptarëve të kapur, ndërsa tentojnë të shkojnë drejt Anglisë në këto 3 vite, kanë nxitur edhe më shumë debatet mes ligjvënësve holandez. Por ish ambasadorin Bosch, jo vetëm shqiptarët janë të keq informuar mbi lirinë e lëvizjes së lirë, ndonjëherë edhe vetë policia holandeze. It's a misunderstanding because visa freedom doesn't mean at all that you can do whatever you want. It's still the same as visa, only you don't need a visa, but the conditions are the same. Even on the working level, many people do not know what the rules are. Të keq informuar apo të pa informuar mbi lirinë e lëvizjes pa viza në zonën Schengen, shqiptarët tashmë janë në qendër të vëmendjes në Hollandë. Por, deri më sot, nuk është folur kurrë për shqiptarët e integruar ndër vite në shoqërinë holandeze. Biznesmen, artist, njerëz të thjeshtë kontribuojnë për vitesh për ekonominë holandeze. Albana Shala, një shkrimtare që jeton prej 20 vitesh në Amsterdam dhe bashkëthemeluese e Fondacionit Shqiptar Holandez, përpiqet që të promovojë vlerat e shqiptarëve. Nuk është lajm i bukur, nuk është lajm i këndshëm. Aq më tepër që numri i shqiptarëve që jetojnë në Hollandë nuk është i konsiderueshëm. Është tjetër gjë të jesh trafikant droge dhe i qenieve njerëzore, dhe është tjetër gjë të përpiqesh shkosh ilegalisht në Angli. Por të dyja futen në kategorinë e krimit. Sigurisht, kur ballafaqohesh me një vendim me një mocion të parlamentit holandez për të vënë viza për shqiptarët, gjithë ajo punë e mirë që mund të bëhet nga organet zyrtare, por dhe nga shoqata të vogla si puna e kësaj tonës, duket sikur kthehet në hiç. Megjithatë, është e rëndësishme për të thënë që deri më sot qeveria holandeze nuk i ka kërkuar Parlamentit Evropian që të rikonsiderojë vizat për shqiptarët. Dhe ndoshta as nuk do ta bëjë këtë. Top Story udhëtoi dhe në Leiden, qytetin në jug të Hollandës që njihet për universitetin më të vjetër të këtij vendi dhe që daton që në vitin 1575. Në këtë qytet jep mësim në një shkollë të mesme profesionale edhe Polikseni Loman, e cila, ashtu si sipërmarrësi Iraklit Demiraku, janë të habitur nga imazhi negativ që përcjellin mediat në Hollandë. Imazhi shumë negativ. Ne shqiptarët jemi hajdut, jemi vjedhës, merremi me drogë. Në bazë të asaj që pasqyrohet nga media, përshkrimi i shqiptarëve është një përshkrim i tmerrshëm. Domethënë, ne që kemi 100 herë më keq se sa marokenat, edhe ndërkohë që marokenat këtu janë populli që ka shkaktuar më shumë probleme. Ne që kemi të kopshëm, ne therim, vrasim dhe presim
pa pikë ndjenje. Kjo është ajo që po thot media këtu në Hollandë. Më vjen keq ta them, nuk besoj është e vërtet, jo në këtë pikë. Nuk besoj. Për mendimin tim nuk është reale ajo që thuhet në media dhe ajo që pretendojnë politikanët holandez, sidomos me këtë ngjarje, sepse nuk është e mundur që shqiptarët të destabilizojnë Hollandën. Holanda është një shtet i fortë, policor, ligjor dhe e ka aq mjete në dispozicion sa të mund ta mbyllë këtë krimin e Shqipërisë. Kjo gjë që është bërë kaq e tepruar në media është diçka shumë e fryrë. Nuk ka të bëjë lidhje fare me realitetin që është në Hollandë. Më vjen vërtet keq dhe shumë inat se puna që kemi bërë ne si shqiptar, që jemi të ndershëm, punojmë çdo ditë, paguajmë taksat në këtë shtet, të zhvlerësohet fare. Ndërkaq, në Hag, pak metra larg godinës së parlamentit që mbylli sesionin e pranverës, pikërisht me një mocion kundër shqiptarëve, janë me dhjetra shqiptar që kanë ngritur biznese të suksesshme. Ata ndjehen keq për imazhin negativ, me të cilin po pasqyrohen në politikën dhe median e këtij vendi, që sipas tyre nuk përputhet me realitetin. Jemi ndjerë shumë keq, sinqerisht jemi ndjerë keq. Dëgjojmë media, dëgjojmë lajme të thjeshtë për neve, vetëm e egzagjerojmë, shumë fishojnë shifra. Nuk qëndron fare, sepse ka shumë grupe të tjera këtu që i theme grande bos Surinamte, Antiliante, Lenemo pastaj Marokante, Indoneziante, e tjere të marasot. Pse pikërisht bëhet kjo propagandë për shqiptarët? Nuk dalë do të konkluzion, do më thënë që pse. Po përgatisim që të drejtojmë një peticion kësaj deputetes që ka ngritur këtë shqetësi, që të na sqaroj pak më qartë, më të na bëjmë me të vërtetë shifrat më të qarta, domethënë që të jemi dhe ne shoqëria që jetojmë këtu më të mirë informuar që qëndron ky problem apo jo. Unë ta prezantoj ndryshe di Hollandë, shqiptarin që jeton në Hollandë, që jemi nga më të mirët. Kështu që mund të na balancojmë këta të këqijt neve më të mirë, domethënë mendoj që është një grup shumë i vogël për të cilin ai flitet për ata kriminal që ajo cilëson dhe ngrezerin atje në parlament, sepse nuk është e vërtetë dhe nuk mund të jetë e vërtetë. Nuk janë shqiptarët problemi i Hollandës. Ke shumë, ke Antilian, ke Marokan, ke Turq, ke lloj-lloj, ke Arab, ke shumë azil kërkues që janë ende pjesë e ISIS dhe jetojnë në Evropë pa asnjë pikë problemi, por nuk mund të thuash për shqiptarët. Shqiptarët gjithmonë largohen për një ekonomi më të mirë. Mekanizmi pezullimit të vizave është një rregullore miratuar nga Parlamenti dhe Këshilli Evropian në nëntor të 2018-s. Kjo rregullore i lejon shtetet anëtare të kërkojnë për një pezullim të përkohshëm të vizave për qytetarët e vendeve jo anëtar të Unionit në situata emergjente apo kur ka një rrezik në rritje. Por, rregulloria në fjalë u miratua pas krizës së refugjatëve dhe adreson kryesisht çështjen e refugjatëve, duke thënë se kërkohet një rritje prej 50% të tyre. Megjithse, nuk mund të thuhet në mënyrë eksplicite se çfarë janë këta 50%. Nëse Haga vendos të kërkojë vënien në zbatim të këtij mekanizmi, nuk do ta bëjë në bazën e numrit të refugjatëve, por nga perspektiva e rritjes së kriminalitetit nga grupet shqiptare. Ndaj, pyetja është, nëse Komisioni Evropian do të interpretojë rregullore në atë mënyrë që Holanda duhet të vërtetojë një rritje me 50% të krimit të lidhur me grupet shqiptare. Pavarësisht kësaj, shumë pak mendojnë se rikthimi i vizave do të jetë i mundur përmes këtij mekanizmi, që vështirë se do të marrë mbështetje nga shumë vende anëtare të Bashkimit Evropian. In my view, it doesn't mean much because the Dutch cannot unilaterally decide not to give visa to Albanians. It's an EU thing. It's linked to the Schengen cooperation in the European Union. So I don't think other member states will be inclined to follow a suggestion by the Dutch government to apply again a visa regime to Albania. It will not happen. I don't think the Dutch government will seriously try to convince the other member states to reintroduce a visa regime for Albania. It will not happen. Because you have to be aware that in other countries the position of the governments, but especially parliaments towards your country and North Macedonia and the others, the reason is much more positive. We'll only have to wait till after the European elections. And maybe afterwards also the position of parties will change somewhat. As far as I know, the chances are not very big because Albania has just been checked in December by the Commission if you still fulfill all the criteria. And according to the Commission in December said yes, if they fulfill all the criteria, they have not misused the system. You can
Of course, there are always people who misuse it, but it has not been misused to such an extreme that you say we have to do something. So I think the chances are very limited, but you never know. But you never know because there might be some right-wing vogue against foreigners as such. But I think the chances are very limited. Edhe vetë qeveria holandeze ka pak gjasa të bëjë kërkesën zyrtarisht Komisionit Evropian për shkak të mungesës së mbështetjes nga vendet e tjera të Unionit. Këtë fakt e pohoi gjatë debatit të 11 prillit edhe ministri i punëve të jashtme Stef Blok, i cili e theksoi se mocioni është i pashpresë. De visumvrijstelling. Bij de afschaffing van de visumplicht voor Albanië zijn een aantal voorwaarden gesteld door de Europese Commissie, waaronder medewerking op het terrein van terug- en overname van Albanese onderdanen. Allereerst over de haalbaarheid daarvan. Omdat de Commissie ook in haar laatste oordeel heeft aangegeven dat Albanië voldoet aan de gestelde voorwaarden, tegelijkertijd wel nog voortgang moet boeken op een aantal terreinen, is een beroep op de noodremprocedure eigenlijk kansloos. En bij een beroep dat geen enkele steun zal krijgen van de Europese Commissie, ook bij andere Europese landen is daar niet of nauwelijks steun voor. Het kunnen reizen binnen Europa is iets wat zeer gewaardeerd wordt door andere Europese landen, zelfs ook landen buiten Europa waarmee we zulke afspraken hebben. Por, edhe nëse kërkesa e Hollandës për të rivendosur përkohësisht vizat me shqiptarët do të mund të marrë mbështetje nga shumica e vendeve anëtare të BE-s, çka nuk pritet të ndodhë brenda këtij viti. Por shumë ekspert, është e paqartë se si do të funksionojë kur asnjë prej vendeve të tjera të Unionit nuk është i përfshirë. Pra, nëse një shqiptar udhëton nga një tjetër vend i BE-s drejt Hollandës përmes transportit publik, e vetmja mënyrë për ta ndaluar do të ishte përmes kontrolleve në kufi, që kanë si qëllim specifikisht të ndalojnë hyrjen e shqiptarëve. Our government is looking for ways to solve the problems. And one of the ways that the parliament thinks of is new visa for Albanians. But that's going to be a big problem because the European Union doesn't want it so far. And you can you won't know if that's going to be a powerful method because especially criminals are finding ways, so the tourists will have a problem, but the criminals, for them it's just not really a big problem, I think. They would still find. Criminals always find their way into a country. Edhe pse mund të jetë një vendim jo i arsyetuar, deputetët që propozuan mocionin e rikthimit të vizave në Holland kishin një qëllim tjetër. Ata duan t'i dërgojnë një sinjal të fortë Shqipërisë që të luftojë me krimin e organizuar. I mean, at the end of the day, for me, it's not about stopping Albanian people to come here, because I have nothing against Albanian people. I have something against crime. We, as a parliament, want to give a strong warning to Albania. Please increase and improve the fight against corruption and try to prevent that Albanian criminals can spend their criminal money with liberty in Albania. Good friends tell each other the truth sometimes, and that's what we've been trying to do with the motion. So if this top position of Albanian gangs involved in international drug and people trafficking continues, then you would risk losing visum-free travel. Schrijdend is. Daarnaast heeft Albanië aspiraties om toetredingsonderhandelingen te starten met de Europese Unie. Nederland heeft daarvan steeds aangegeven dat Albanië daar niet aan de criteria voldoet. En een heel belangrijk weegpunt voor ons is daar ook dat er nog veel meer voortgang geboekt moet worden met bestrijding van de criminaliteit en aanpak van